Okej. Mirë. Atëherë, Sara, të kam lënë ju pa qëllim për në fund, Po. sepse dua të tras pak tek Agaj. Okej. Po mendimin ata them këtu apo? Jo, hajde ma thuaj atje. Okej. Jo, se s'besoj. S'besoj. Arbana, një sekund. Po, Se e lash hapur, okej, më dhe dherën ato, si një vajzë e përgjithshme, duhet ta mbyll. edhe më thuaj pak se çfarë mendon për sonte. Arbana, e nisëm Prime-in në fakt me diskutimin që ishin ndarë në një shtëpi të qetë dhe një shtëpi të zhurmshme, dhe komenti që thash që ne kemi fjetur mirë humor, pastaj dhe ju thatë që duket se kush bën zhurmë aty. Në fakt unë ndihem shumë mirë që nuk kam qenë pjesë e fakirëve, sepse personalisht nuk do duroja do të shikoja gjithë këto situata, dhe ndihem shumë mirë që nuk jam pjesë e këtij diskutimi që mendoj që nuk duhet ishte bërë fare. Okej. Mirë, ti ke qenë më qetë gjatë këtyre ditëve, mund Jo, ta themi qetë, këtë. s'kam qenë unë, po? Jo? Ma më duk se edhe largimi përgjegjësive nga punët e fermës, duket që të ka shtyruar pak. Edhe... Sot po. Sara, si po përjeton ti largësin nga njerëzit e tu të dashur aty brenda në fermë? Si që keni parë, unë sa kam qarë në këtë fermë nuk kam qarë kur në jetën time. Ka qenë shumë e vështirë. Mos më bëni prapë të qaj. Ka qenë shumë e vështirë, shumë e vështirë. Unë fatmirësisht nuk kam qenë kur në jetën time vetëm, kaq vetëm. Kam pasur gjithmonë prindrit e mi, familjen time, bashortin tim, fëmijët që e kaloj gjithë ditën me ta, edhe është absurde për mua që nuk kam një individ që të paktën t'i them diçka, apo që të ndaj një përqafim. Unë jam tip i ftohtë jashtë, edhe me njerëzit e mi të dashur, dhe s'ma kishte pritur kur mendja që këtu do të doja të përqafoja njerëz vetëm për të ndjerë dashuri. Po, është e domosdoshme aty brenda. Po. Që domosdoshme. E megjithatë se di sa e ftohtë je realisht me njerëzit e tu dashur, sepse kur vjen puna tek dashuria, ti shprehesh pa doreza për Dartin, për gjysmën tënde, për your sweetheart, për atë djalin dikur të vogël me cilin ndaje bankën e shkollës, që pastaj dal nga dal keni filluar të ndani bashk jetën, fëmijët, biznesin, karrierën, sukseset, e gjithë shka që vjen. Në një rrëfim shumë emocional, unë do doja të ndaja bashk me ty dhe me publikun, kjo është Sara që na flet për Dartin. Kam 11 vite me partnerin tim. Dhe një që në klasë të 6. Jemi bashkë. Unë me Dartin jemi njohur në shkollë, tek Fanoli. Me mbaj mend ka qenë e 6-ta B. Dhe vetëm kur vjet dikush e thot, jo, nuk jetë bëja jetë Aja, dhe shkoj tek Aja. Personi i parë që më ka folur ka qenë Darti. Mbaj mend që vitet e para kemi qenë shok të ngushtë, edhe pse unë kam pasur pëlqim. Shkuam në gjimnaz përsëri bashk, kemi pasur një moment ku kemi qenë tip të lidhurish. Nga këto lidhjet që ti lidhesh me tjetrin edhe nuk e takon për 3 muaj se janë pushimet verore. I kisha pasuardin e Facebookut, i shkruaja romane të gjata, ku qetësohesha, futesha tek Facebooku vet, e fshija, do të ishte një ditë e pa mesazhin. Kështu u ndam, edhe rrugët tona u ndanë për fiks 20 ditë, edhe pastaj filluam shkollën prapë bashkë. Në universitet unë vendosa që të shkoja në Gjermani. Para se të shkoja në Gjermani, mbaj mend që më ka thënë që do të doja që ne të jepnim dhe një shans tjetër njëri tjetrit.
kisha frikë se nëse do ndahesha një herë tjetër, po këtë herë seriozisht nga darti, nuk do humbja vetëm një partner, po do humbja dhe shokun tim të ngushtë. Më vjen një mesazh nga darti pas një viti, që nuk kishim pasur asnjë lloj kontakti dhe më dërgon vetëm një zemër. Që në atë moment deri sot, 11 vite e 1 muaj, ne nuk kemi ndarë më kurrë. E kam kuptuar këtu sa shumë e dua edhe sa shumë dua të jem me të. Darti është djali më i mirë që mund të ekzistojë. Në gjërat e shtëpisë, jemi të dy të përfshirë, te fëmijët, jemi të dy të përfshirë, madje te fëmijët është ai më i përfshirë sa unë. Unë jam shumë e lumtur që kam bërë 2 çuna fantastik me një djalë si Darti. Darti erdhi me mua në sallën e lindjes, që ishte e veçantë se nuk parandodh që ta fusin në operacion. Dhe mbaj mend që vetëm se Darti ka qenë aty, kam qenë kështu e lirshme, se e dija që kam një person që çdo lloj gjë që mund të më ndodhi, ai është aty edhe do e shofi bebin. Dhe unë do doja shumë që ata të merrnin 100% e Dartit. Arbana! Po është djali mirë vërtet, a? Është djali më i mirë që ekziston. Edhe faleminderit shumë që më nxorët video, se kisha shumë frikë mos i harroja fytyra. Po jo, më pse ndodh kjo? Po nuk e di, këtu po çmendemi. Nuk ndodh kjo, nuk ndodh. Osar, si mendon që është jeta e Dartit edhe e çunave tani pa ty? Nuk e di dhe kjo më ka munduar shumë, sepse mendoj gjatë gjithë kohës që si është, se ai e di se si jam unë, që jam pak më shumë se ç'duhet ndoshta ndonjëherë ekspresive, dhe duke e ditur tipin e tij që është pak më i qetë, më i matur, kam qenë gjithmonë kurioze. Ndërsa fëmijët e di që janë shumë të sigurt, shumë të lumtur, se kanë një baba shëmbullor. Po duhet jetë e lehtë, a? Nuk është e tmerrshme. Duhet jetë e lehtë me 2 çuna të vegjël, që besoj edhe ata tu të zihen ashtu me njëri tjetrin, si gjithë fëmijët e asaj moshe. Gjatë gjithë kohës, sidomos për faktin që janë të 2 çuna, e bën edhe më të vështirë. Po Darti ka qenë gjithmonë kështu i kujdesshëm që nga fillimi, pra që kur kanë ardhur në jetë fëmijët, ti ushqejti, ndrojti, nxjerr. Çdo gjë, domethënë ne kemi bërë çdo gjë bashkë. Që në lindje që po, pastaj edhe zgjoheshim të dy natën, një orë unë, një orë Darti, jepte qumshtin, ndronte pelenat, çdo gjë të mundshme. Që kemi qenë të dy partnerë. Unë e di që ti si vlogger që je, i ke qef videot, ke qef që të ndash me ndjekësit e tu, momente edhe nga jeta jote private, dhe kam parë disa video shumë të bukura që ke postuar, njëra prej cilave më ka bërë shumë përshtypje që ishte jeta jote me Dartin edhe gjithë gjërat që keni bërë bashkë me njëri tjetrin. E pastaj thash, po jeta e Dartit pas Sarën, si mund të jetë në këto 30 e ca ditë? Mos më thuaj. Atëherë, Darti është bërë vlogger dhe të ka dërguar ti këtë video. Mos qaj, vetëm qesh. Mi më qesh, mami! Mami, mos haro, merë qëmshin nga lopa. Mami, mos haro, veze të pujës. Na mungoj, më qisës me qyrë. Mami! Mami! Mami, jemi të vëndi jotë që vim bashkë. Ja, papi. Është mami kjo.
Freeman. Edhe ju po shikoni këta. Freeman. Zemrat e mia sa janë rritur. Edhe mua më mungon shumë përditshmëria me ta. Edhe i dua shumë. Duken krejt mirë, duken çdo gjë në rregull. Duken shumë mirë dhe nuk isha dyshime që do ishin mirë, po thjesht mua më mungojnë shumë, po i kam premtuar, të kam thënë në fillim të spektaklit, i kam premtuar që do t'i blej një Lego dhe një dinosaur dhe mami do dalë këtu ku të mbaroj ferma. Ata po presin Lego dhe dinosaurin ndërkohë. Po, ata më kanë thënë jo para se të mbaroj ferma. O Sara, në çfarë shkolle ke qenë me Dardin? Kam qenë tek Fanoli. Në Fanoli, që në klasë 6, ë? Po, që në klasë 6. Ua, në bankën i qenë? Kemi qenë, Darti ka qenë në një bankë mbrapa meja. Okej. Kush e ka Dhe bërë? Darti kopionte nga unë dhe gjeje çfarë ai merrte nota më të mira. Mbasi kopionte. Po, dhe gjeje çfarë ai është pedagog tani. I pas ka vlejtur me sa duket kopjet. Po, mja gjitha merita. O, zot. Se di se si të ta them këtë, po në një farë mënyra aty brenda në ferm, është dikush në një klasë të 6 që po të pret. Jo, të luta. Eja me mua dalim jashtë, eja. Tek skena. Te skena? Sa shumë e vonore ka një gjë, shive? Vete në të. Si ka? Të luta, më thuaj që jeti fermeriri. Më thuaj që jeti fermeriri. Pisni miq. Nuk e di. Hajde më lëmë këtu, hajde. Në ti normalisht isha aty më the, po më porrim këtu, ha, leto unë jam unë. Okej, më fal. Pas ke shkruar emrat. I kam bërë gjitha gati, po kanë ikë gjithë. Ai shumë e vonu. Si e? Pe çuna? Po, i Si ishte pash. video? Emrat e mia sa i shirritur. Di që i qajmë ato video. Po, ti ke për shumë. Janë shumë mirë. Je lodhur? Je lodhur? Jo, sepse ata janë rritur me një frymë. Ha, mos ki emocione këtu, ha. Unë kam ftohtë, s'kam emocione. Janë rritur me një frymë tënde me timen edhe janë bërë zot e vetës që tani. Dhe realisht kemi përditshmërinë shumë të mirë. Edhe i mungon shumë si që pe. Me zi po presin. Po e presin dhe dinosaurin dhe Legon me zi po presin për ty. Kemi arë shumë shpesh se kemi arë deri këtu dhe të cilim robat edhe ku do futem dali. Vërtet e ke ardhur me çuna. Shumë të me kosë janë gjumë se sa bëjmë rrugën nërë janë gjumë. Po, këllësia. Ta marrë që të flasim me të dy. Si që shikon në Fanol, kur jemi ta kuqe atëherë. Më shumë mos me gjithë bojën me kopjet dhe me gjërat. Jo, nuk e kopjuar, jo, nuk ishte... Kemi qenë këtu edhe thjesht zjasja pa kopën, nuk e sërë. Merja pak... Jo, nuk e kopjuar. A e pesi ta përmëndi, Modardi, a e pesi ta përmëndi. Arbana, përshëndetje, shumë faleminderit. Me mbrëma, mirë se erdhe. është fantastike që takoj dhe njerë Sarën realisht në këtë ambient. Ndihem shumë emocionuar dhe ndihem shumë krenar për Sarën. Vjen mirë. Jam këtu për të, dua të bëj një bisedë siç ne shpesh në fakt e bëjmë duke ecur, edhe ato janë momentet tona që ne kthjellojmë njëri tjetrin. Po sot jemi këtu në klasë edhe pas shumë kohësh, shumë më të pjekur, pas shumë sfidave, edhe në një sfidë tjetër që Sara ka ndërmarrë, cilën po ja del dhe do ja dali shumë mirë. Nuk jam vetëm për të dhënë suportin tënd sot, se cilin ti e di që do ta kesh gjithmonë, edhe sikur e gjithë bota tjetë kundër teje, të gjithë këtu brenda, unë jam suportuesi jot më i madh. Dhe jam edhe për të thënë disa këshilla. Sepse çdo njeri ka nevojë për këshilla, unë e di që ti si dëgjon shumë tjerët, edhe kur të flet visi atje nuk e dëgjon. Ai lodhet, kot e kam. Jam shumë krenare, je shumë mirë, edhe jam shumë i lundur që ke ruajtur kornizat e tua, sepse spektakli mund të krijohet edhe duke treguar
shumë aspekte tjetës, jo vetëm fjalë, ofendime, të cilat ato duhet më njënohen dhe nuk duhet jenë në thelbin e gjithë gjës, okay? Ndaj duaj që rruga mund t'jetë e gjatë dhe çdo debat që mund të krijohet ta marrësh me shumë qetësi. Ta marrësh me atë qetësinë që në fakt karakterizon ty dhe jo mua, se unë s'di si doja kisha dalë këtu, se dëgjova më the jam unë i qetë. Po, absolutisht, jam unë i qetë, po në fakt unë nuk di se çfarë do kisha bërë me gjithë ato gjëra që edhe ke kaluar. Thjesht je qetë, okay? Përballoj debatet me gjithë mirësinë tënde, trego shumë nga ana jote e mirë që ke, që unë ta njoh për një jetë që prej 2007-s, okay? Nëse e keqja jote më e madhe është që ti të kthesh me të njëjtën monedhë diçka që të vjen, mundohu që as atë mos ta bësh. Ki gjithmonë kornizat e tua, okay? Darti, boll me këshilla tani se Sara është e zonja vetes, kështu që unë do të ftoj. Atë e di, Sara të kemi brenda, përshëndetemi, Darti faleminderit. Një sekond. Këtu janë thyer shumë rregulla, dhe unë jam munduar të qëndroj shumë korrekte me ju, po unë do thyej një rregull. Hajde Jer. E do ta thyej një rregull. Tavolinën jo. Më fut po desha në fakir me Darti. Me Darti, la. Jo. Me kamera apo pa kamera? Po si duash, unë se kam Se ke problem, aq keq është puna, Qa rregull do të vesh më nëse jemi shumë mirë. Jam ardhur që të flasim bashkë dhe ti e pe videon, çunat janë shumë mirë, nuk duhet ta kesh. Jam shumë mirë, nuk duhet të kesh fare me unë kamerakun. Sara, hajde zemër, duhet të Jo, tani do e marr pak Dartin të takoj, të lutem. Jo, s'kemi kohë, nuk kemi kohë. Arbana, unë dua t'i përshëndes të gjithë. Po, ti do t'i përshëndesësh, po... Jo, i duhet nga këtu. Këtu kemi dëgjuar Dior Mozën. Jo, të lutem. Unë për qetësim po flisja. Qa qetësi e fleti po ku... Vetëm 2 minuta, ja shumë shpejt, ja. Mirë, okej, unë po lanqoj publicitetin, ke 30 sekonda kohë, Sara Karaj, okej? Mirë. Do takohet edhe me miqt e Sarës Darti, më sa duket.